Studentët që do të hynë në auditore mund të detyrohen të jenë të vaksinuar për të mos lejuar për shkallëzimin më tej të situatës, për aq kohë sa janë në ndërveprim social me të tjerët. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama këtë të njëjtë ku pa nga afër kushtet në rezidencën studentore numër 2 që janë gati për të pritur studentët. Mund vi momenti, duke pas parasysh rreziqet që paraqet ky variant i ri Delta, që vaksinimi për studentët që hynë në auditorët bëhet i detyrueshëm. Ju komunikohet kjo vimësisht në mënyrë që nëse vjen momenti, mos thonë që pse s'na fat e tjerë e tjerë dhe këtu s'ka dua s'dua, sepse për gjithë ata që kanë pjesë të aktivitetit të tyre të qenit bashkë me të tjerë, është përgjegjësi që nëse për veten e tyre mund të thonë që ne s'duam t'ja dim, të tjerët nuk mund t'i marrin qafë. Kështu që mund të vijë momenti që vaksinimi për studentët për të hyrë në auditorët jetë detyrueshëm. Studentët dhe pedagogët duhet të mbrojnë njëri tjetrin, u shpreh kryeministri Rama, duke lënë të kuptohet se starti i këtij viti akademik do të detyrojë të rinjt të drejtohen qendrave të vaksinimit për të marrë injeksionin. Por edhe për pedagogët do të bëjë një gjë, nuk ka, nuk dua. Pedagogët që hyjnë në auditor, studentët që hyjnë në auditor, ku ka dhe të tjerë, kanë përgjegjësi të mbrojnë të tjerët dhe shteti ka përgjegjësi të garantojë që unë që jam i vaksinuar të mos kërcënohem nga dikush që s'është i vaksinuar. Dhe askush s'ia ka borxh askujt që të shkojnë në spital se dikush vjen edhe thotë s'du. S'du mund mos e bësh, por rri jashtë, nuk futesh dot në auditor. Rama pohoi nga rezidenca studentore universitare në kryeqytet se bashkëtesa me të tjerët ka përgjegjësi sociale, ndaj apeloi për marrjen e dozave në një kohë kur edhe muaji shtator do të jetë i hapur për vaksinim masiv të qytetarëve. Qëndrimi i kryeministrit vjen vetëm një ditë pas mbledhjes së Komitetit Teknik të Ekspertëve, i cili nuk tha asgjë lidhur me vaksinimin me detyrim në shkollat e larta.